Mirëmëngjes për gjithë nderuar shikues, jemi drejt për drejt në News 24 me fleshin informativ, por do të jemi me lidhje të drejtë për drejta me lajmet më të fundit që një tërmet me magnitud 4.4 ball ka tronditur veri lindjen e vendit. Tërmeti ka patur epiqendër zonën e Shupenzës në Dibër. Sipas Qendrës Europiane të Tërmeteve, tërmeti është shënuar në orën 8:11 minuta dhe ka patur thellësi 10 km, ndërkohë më herët u shënua një lëkundje 3.3 e shkallës Richter. Ne do të lidhemi tani me Enver Doçin për të marrë më tepër informacione. Enver, përshëndetje. Përshëndetje, një tërmet i fuqishëm ka të ndritur mund të gjithë vendit, po pikërisht të Pulqizën. Është ndjerë në qytetin e Pulqizës, që kanë qënë ato qytetarët që kanë dalur jashtë, po epicendra e tërmetit ka qënë në njësin administrative Shupenzë, në fshatin Topëjan, po të Pulqizës, po kështu është ndëgjuar dhe në Gjëricë, në njësin administrative Gjëricë. Në këto momente, na që përplasim, banorët e njësis administrative Shupenzë, si do mos të fshatit Topë janë në Shupenzë, janë jashtë banesash, po kështu dhe banorët e njësis administrative Gjëricë poshtme dhe Gjëricë e sipme, akoma nuk jenë futën brenda në banesa, për arsye se tërmeti ka rarë 4 herë si pas e banorëve dhe ka qënë shumë i fuqishëm. Nuk është hera e parë se si njësia Shupenzë dhe ajo e Gjëricës janë të dëmtuar nga tërmeti. Akoma ka banesa të dëmtuar nga tërmeti, që nga tërmeti i dimi e nëndës dhe tërmetet të tjera që kanë ra pas... Po, Enver, kur themi tërmeti fuqishëm, sa fort janë ndjerë lëkundjet? Tani, si pas e banorëve, kanë qënë 4 lëkundje njëra pas tjetërës. 2 lëkundjet e para kanë qënë ma të fuqishme, ndërsa 2 lëkundjet e dyta nuk kanë qënë asë fuqishme sa lëkundjet e para. Toa deklerojnë banorët dhe në to momente që përflasim banorët jenë të merrizuar për arsye që kanë frikë të futen në banesat, se banesat kanë qënë të dëmtuar dhe nga tërmetet e tjera disa banesa, për edhe banorë këto momente janë akoma nuk e në futën brenda në banesa, si të njësis administrative të... Pra ka akoma banorë jashtë, persona që qëndrojnë jashtë pas indien të pasigur dhe kanë frikë? Po, ka persona që nuk kanë frikë të futën në brenda në banesa, po kështu dhe banorët e fshatit të për janë në njësin administrative Shupenzë, ati ku ka qënë epicendra e tërmetit. Po, faleminderit Enver për informacionin që përcolle drejt për drejt në studio. Faleminderit juve. Ishte Enver Doçi, informoj për këtë lëkundje që janë ndjerë ku banorët në fakt vjojnë të qëndrojnë jashtë disa prej tyre nga frika për të futur në banesa se mos shoqërohet me një tjetër apo pasohet me një tjetër lëkundje, siç ndodh zakonisht lëkundje pas lëkundje tërmeti.